Jemi në Merdare, në pikën kufitare këtu mes Kosovës dhe Serbisë. E qytetarët, mergimtarët veç kanë fillu me u kthynë për vendet e tyre në gurbet. E na dolëm pak me i pyetë se si kanë kalu në Kosovë, sa kanë ejtë, qa kanë pa, e të jë. Përshëndetje, si kalut? Mirë. Cilit vend po vini? Peklinës. Edhe për ku po shkon? Për Gjermani. Sa ditë ju ramen e në Kosovë? 4 javë. 4 javë? Po shumë shpejt kalun. Apo, si ka të ditë? Ma pak. Apo? Qka keni bo në këtë kohë? Me familje. A ju ramen shku me nëjë dasë? Jo, ja, jo dasë më s'kem pasë. A ma mirë, a ma keqë? Ma mirë, ma pak shtresë. Me familje, a mujtët mu që malë? Paj, pak. Falinderit shumë që jeni kom. Gjithë qef. Ju presim prap. Falinderit. Buka e mbar. Falinderit. Shala veç për gëzime vim. Shala gjithmonë. Falinderit. Kalosh i mirë. Prej ka e tjene? Jemi tash i Gjakovës. Mergem ku pa jetani? Në Ljubljani, Slovenisë. Slovenisë. Sa ditë najtët në Kosovë? 10 ditë. 10 ditë. A ju dole mbal? Pak a shumë, që më tonë. A mujtët me shiju këtë pushem a jo? Mirë, nuk më kuan kësh. Ku kini najtë ma shumë? Gjithë ka. Në kejtë Kosovën. A o që maltë? Pa, që më tonë, pak. Pak. E cilit venë vene? Prej Belgjikës. A mujtët me shiju këtë pushem? Po, mirë, shumë mirë. Ku kini najtë ma shumë, që a kini bo? Kom dajt ma shumë të jenë vend lindin të mën pej edhe kena qenë në Ulqin. A qështë gjatët Kosovën? Mirë shumë si gjatë. A ju najtën gati heq? Po shumë. Këtë cilit vend vini? Unë jam i Shqipnisë edhe nusën e kam të Kosovës. Pas ki bashku Trojët? Po, i kena bashku Trojët. Në Kosovë, sa ditë najtët? Po, këtu gati 2 javë, po. Si kalut? Këshu kena kalu mira, ma që tu të kufini. Katastrofë. Që këtë po ja oprish krejta një? Po, apet nuk është tragjike, ama si duke si ku s'po shkohish. Drejt me thonë që 1 orë e gjysë dhe rëtash. Përshëndetje, prej cilit vend po vini? Përshëndetje vi prej komunës Shtimës. Në mërgim, për ku? Për Sallaton, Zvicër. Që shka lutë në Kosovë? Mirë shumë. Sa ditë ju ra me najtë? 3 javë kemi najtë. A mujtët me u qmallë dhe me i pa krejt tapër me të? Po, mirë këna ka lutë, po shpejt ka shku pushimi 3 javë. Qka botë në këtë pushim ma shumë? Ma shumë në për familje, që dhe lasë me honë. Ma shumë për kena nevoj me najtë në familje, në për familje. A planifikoni me ardhë prapë? Kukës, me. Po të shkel kërë mëre. Pej cëllit vend, po vjen? Pej Stugot, Vrejlës. Për ku jenis? Për Zvicër. Sotën. Sa jetën në Zvicër? Jetoj që 2 vite, kom arë për Gjermanie në Zvicër. Qysh kalove në Kosovë? Mirë shumë. Sa të ramë e najtë? 3 jo, jënë 3 jo. A mujte me dalë najka? Po kom dalë, po jo dhe qashtë se kesh nëzetë shu dhe të temperaturat e në ullë dhe është. Jo, për... Naj bazen, naj klab? Së nalja gruja më dojnë në bazene. Së të merë gruna? Pëshimi pak edhe në ullqene sene. Shka lut? Mirë, super. Shumë zet. Shumë shtani konga? Shumë zet. Gjënohi qka janë të hik në kitë kolon. Boft mirë. Si ka lut? Mirë. Rikë qëtu, mirë. A një lodhë në kolonë? Besa ko gjë fërtë. Cilit vend po vini? Unë po vi për Klinës, jem të ikë për Itali. Nja një mujë ditë e bom, po pak. Një mujë ditë? Në Kosovë që shkallë? Po mirë në Kosovë. Kosovë është veni që knoqësh. Mas me konë Kosovë në si shumë rështu. Që shku dikën tjetër. Se po edhe Kroaci është e mirë, Itali është edhe marë mirë, po... Se së përrejet, veni jetë është
Guri ronë përshën vend vetë, zëtë një, sërë kime bon. Ka me të najsen që se keni bot si vjetë në Kosovë që po planifikoni prapë me ardhe dhe me shku me najpen? Ka me të marak se ndosë pas ku mujtë me shku shumë, po del. Ju kërkaj falje gjithë dhe atyne si më kanë ftu e s'ku mujtë me shku, qatë. Se s'ke mujtë me shku? Po, bishi ka mundësi, po kjetë njëtë ndi dyje duke me zgjela, po del. Qatë shumë ke potë? Gje! A njështë edhe ke kursy pak pare? Në ta e në fund mëram tjera të botë, ma mire. Ata mardo, në pa neve. Po. Yes. Shka lutë? Po, dhe që tash katastrofë. Të prit. Të prit, da? Da, katastrofë. Pej cilit ven jeni? Pej PS. Jashtë Kosovës ku jetoni? Mani. Që sa dit jeni në Kosovë? Dy javë në kam. Dy javë këni nejta? Që shka lutë? Pëlla mirë. A mujtë të me oqë marë? Po. Mose dy vjetë si në kamë, tash si vjetë se dam pa ardhë. Më dofë më ardhë. Qa keni bo? Po e nga dalë, në për familje që shtot, në për qytet që shtot, kërët. Qërë kësh pas marë mali ma shumë? Po, për vendin tonë ma. Të më thonë në shqimi, senet, vendin jonë ma. Që ka lovën Kosovë? Mirë shumë, ju në knaqë. Sot ka me nëjtë? 5 javë. 5 javë? Po. Paske, që këllyren, që tojnë të na. Që ka ke bo ma shumë këtu 5 javë? Të shëti, të vizitu familjarë. Pak në përshim, që shumë. Dasë ma apatët? Ja, dasë, nisi në ti. Apo? Po, mirë këna halu. Ma shumë së përbënë të përbënë të përbënë. Unë përjuroj rrugë të mbarë bashkatetarëve tanë, dhe përdu mi thamë falimderit shumë që përna jeshëni këtë verë.